Mos harroni të bëheni pjesë e Info AL, thjesht kliko subscribe. Olta Gigjari po ruan linja 67 zënis dhe sekretin e gjeti nga Jonida Vokshi. Aktoria bukuroshe Olta Gigjari është në pritje të ëmbël dhe po pret plot emocion të bëhet nën për herë të parë. Së fundmi, Olta publikoi edhe një foto me barkun e rrumbullakosur, foto të cilën ja kishte premtuar të gjithve, se do t'a postonte ndërkohë që dita ditës nuk kanë munguar foto e video të reja nga aktoria. Në postimin e fundit, Olta ka treguar se po mundohet të mos e teproj me ushqimin gjatë periudhës së shtatë zënis, dhe kur e kap nepsi, e ka gjetur një sekret. Aktoria shprehet se sa herë shef foton e Jonida Vokshit, e cila është gjithashtu në pritje të ëmbël, ha vetëm një kastravec. Kur më merë uria, shokët të dhe ha një kastravec, shkruan Olta. Olta prej kohësh po jeton në Spanjë, aty ku ndodhet dhe partneri i saj. Aktoria postoi një foto nga pushimet e vitit të kaluar ku shfaqej me partnerin, të cilin ja kishte mbuluar fytyrën duke e puthur e përqafuar.